Në njësinë administrative Kolonjë, më 26 dhjetor u përkujtua 83 vjetori i krijimit të qetës së parë partizane të Myzeqes. Aktiviteti u organizua nga organizata e Lanç dhe e dëshmorëve me mbështetjen e Bashkisë Lushnjë. Ceremonia nisi me një vjersh kushtuar kësaj date historike, recituar nga një pasardhës i veteranëve. Të pranishëm në këtë përkujtim ishin kryetarja e Bashkisë Lushnjë zonja Riselda Sefa, nënkryetaria Maldrita Bardo, përfaqësues të Lanç dhe banorë të zonës. Tek lapidari në qendër të fshatit u vendosën buqeta me lule në nder të luftëtarëve që dhanë jetën për lirinë e Dheut. Kryetarja e DG së Lanç në Lushnjë, Shqipe Gjoshi, mbajti një fjalë përshëndetëse, duke theksuar rolin historik të kësaj qete në organizimin e rezistencës antifashiste në Myzeqe. 26 dhjetor në këtë vatër bujare mblidhen djemt në Kolonjë, formojnë qetën partizane. Natë me suferin, robot e hapën shtëpin, vëllezërit Kosto e Taqi Robo. Për lirin, shtëpia jon mban gjithë Shqipërinë. Më 26 dhjetor të vitit 42 u krijua qeta e parë partizane Myzeqes, këtu në Kolonjë të Lushnjës, duke bërë kështu realitet dëshira dhe ideali atyre që luftonin në ilegalitet kundër pushtuesit nazifashist. Më pas aktivitetin e përshëndeti kryebashkiakja e Lushnjës, zonja Riselda Sefa, e cila theksoi se nderimi në këtë ditë shkon atyre që dhanë jetën për lirinë e Dheut, duke i quajtur simbol i sakrificës dhe guximit në mbrojtje të vlerave kombëtare. Nderuar përfaqësues të familjeve të veteranëve, përfaqësues të familjeve të dëshmorëve, të dashur qytetarë të njësisë administrative Kolonjë, ashtu që si çdo datë 26 dhjetor dhe sot, 83 vite më pas, kemi ardhur këtu në këtë monument për të nderuar krijimin e qetës së parë partizane të Myzeqes, për të nderuar të gjithë ato bija të Kolonjës, të Lushnjës, por edhe të gjithë Shqipërisë, të cilët dhanë jetën e tyre për liri. Duke i nderuar me përulje dhe mirënjohje të gjithë ato bija dhe duke i kujtuar këto ngjarje të rëndësishme, ne i lëmë në kujtesën tonë si të paharruar dhe patjetër i transmetojmë ato te brezat e rinj në mënyrë që vepra e tyre e lavdishme të mos vdes kurrë. Të pavdekshëm dhe të paharrueshëm qofshin të gjithë dëshmorët e Dheut. Faleminderit. Aktiviteti vijoi me kumtesën e kryetares së shoqatës së dëshmorëve, ku evidentuar rëndësia e kësaj date për historinë dhe kujtesën kolektive. Të pranishmit ndoqën me respekt çdo detaj të këtij 83 vjetori përkujtimor. Në fund të ceremonisë, organizata e Lanç Dega Lushnjë nderoi zonjën Akile Çepele Nexha me një certifikat mirënjohje për kontributin e dhënë ndër vite në strukturat e Lanç dhe si drejtuese në disa zona të Bashkisë Lushnjë. Aktiviteti u mbyll me një koktejl për të gjithë të pranishmit.